danezët dalin si populata më e lumtur, restoranet këto janë për matë mirave në botë. Objektit edhe në fond ja ka dërzu qelësat shtetit. Për dalim nga rojet e mbretërore britanike, ka një gjajshmëri bukur të madhe. Po am e vizitum shumë qka në shtetin e bukur të Suedis. Po vazhdojmë me destinacionin apo shtetin e tretë me radhë të këti udhëtimi Danimarka. Konkretisht po shkojmë në Kopenhagë. Me shku në Kopenhagë duhet me kalu përmes urës Oresund. Kjo urë e cila lidh Suedinë dhe Danimarkën, gjithashtu lidh dy zonat kryesore metropolitane, atë të kryestetit danez, si që thamë, të Kopenhagës dhe të qytetit të ma Suedes Malmo. Ndërtimi i urës filloi në vitin 1995 dhe përfundoi pas 4 vite në vitin 1999. Princi i kurorës, Frederiku i Danimarkës dhe princesha Victoria e Suedis, edhe këta, sikur se Hashimi dhe Berisha në tunelin e Kalimoshit, u takun në mes turës edhe festuan përfundimin e saj. Që dy vite radhë azek, danezët dalin si popullata më e lumtur në botë. Po thonë niveli jashtëzakonisht i ulët i stresit. Ushqimi këto dallohet për dallim prej vendeve tjera skandinave, restoranet këto janë prej më të mirave në botë. Kur flasim për Michelin starsat, 15 janë vetëm këtu në Kopenhagen të Danimarkës, që që edhe kjo është një arsye më shumë më ardhë për me vizitu këtë vend edhe me provu ushqimet e sheshme turit. Këtu mrapa meje është njën e për objekteve më karakteristike të këti qyteti. Për ndrysh është shtëpia e operës këtu në Kopenhagen, ikon. Ajo që ka e veçën edhe ma të utje këta është se si objekt nuk është ndërtu nga shteti, as nga komuna e këti qytetit, po është ndërtu nga një miliarder, i shumëtër e për mjëre, i cili në fakt komplet e ka finansu ndërtimin e këti objektit edhe në fond ja ka dërzu qelësat shtetit. Kopenhaga është thjesht një qytet magjik, me histori gjatë, krah për krah me arkitekturën moderne mahnitse, që e vendos Kopenhagen në shekullin e 21. Edhe pse qyteti është një kryeqytet me mbi 1 milion banor, ai është mjaft miqësor dhe komod. Pra shikues të nderuar, jemi ende këtu në kryeqytetin e Danimarkës në Kopenhagen. Konkretisht gjendemi në oborrin e pallatit mbretëror të këtij shteti. Këto çka po shohim rreth të gjitha këto zyra në fakt janë zyret punuese të mbretërisë. Një bukuri e rallë e veçan, një shesh gjigant i mbushur me turist nga mbar bota. Një veçori të cilën do të doja të ndoja me ju, janë edhe këto rojet mbrapa meje, rojet mbretërore, ku nëse i krahasojmë ato me uniformën e tyre, për dallim nga rojet mbretërore britanike, ka një gjajshmëri bukur të madhe. Ka aq shumë aktivitete dhe vende për të vizitu në Kopenhagë, sa që nuk do të mërzite një kur. Por ka edhe një mori provojash që mund të keni jashtë Kopenhagës. Për shembull, qyteti i vogël i Helsingorit. Një herët njihet edhe si frymëzim për Hamletin e Shakespeare-it. Pra bëhet fjalë për Kalan e Kronborgut. Kopenhaga u bë kryeqytet i Danimarkës në fillim të shekullit të 15. Qyteti lulëzoi si qendër kulturore dhe ekonomike e skandinaveve në mbashkim për më shumë se 120 vite.